dashur ndjekës të televizionit, zjarr televizion dhe ndjekës, ju uroj një mbrëmje të këndshme dhe mirëmbrëma. Sot në emisionin e tretë të radhës do të flasim për një sër çështjesh lidhur me edhe me albanologjinë edhe me etimologjinë veçanti. Do flasim për fjalë të veçanta dhe në pjesën e parë do merremi edhe me disa fjalë që ndjekësit herën e kaluar nuk mundim të përgjigjeshim në kohë, pasi kishte shumë kërkesa për të etimologuar fjalë. Por, siç dihet, të etimologosh një fjalë nuk është punë shumë e thjeshtë dhe punë sekondash. Zakonisht, unë përgjigjem shpejt atyre fjalëve që i kam etimologuar më përpara dhe fjalë të tjera me të cilat nuk janë marrë kërkojnë kohën e durë. Do t'i lutesha regjisë të na jepte insertin e parë, një video. Është një video e një gjuhëtari, mund të lexoni, është një gjuhëtar arab, i cili fletë për fjallën Axhami dhe thotë që kjo nuk është një fjallë arabe dhe është fjallë e huaj në gjuhën arabe. Në të gjithë fjallorët tanë, etimologjik ose të huazimeve, fjallë Axhami quhet fjallë e futur nga turqishtja dhe me origjinë arabe. Por si të shojmë në pamjet në video, gjutari arab thotë kjo është një fjallë e huaj në arabisht dhe nuk është fjallë arabe. Ne e kemi shpeguar dhe herë tjetër se fjalla Axhami do të thotë Axhami i panxam, fëmi, kalama. Dhe këtë fjallë në tek fjallori etimologjik i gjutarit Kolec Topalli quhet fjallë e huazuar nga arabishtja. Por, del se arabët nuk e pranojnë. Atëherë, ç'është kjo fjalë? Po të shikojmë se si është ndërtuar fjala Axhami në një gjuhë tjetër. Axhami në përgjithësi ne i themi është Axhami nga mendja, do me thënë i pa matur, i pa mësuar, i pa ndriçuar, pa edukatën e dur, dhe një njeri i cili është i vogël, quhet Axhami. Thonë është Axhami ose fëmi. Dhe fjala fëmi në një gjuhë tjetër, për shembull në greqisht, quhet pedhi. Dhe i lutemi regjisë të na nxjerrë fjalën greke. Siç shihet, pedhi shkruhet, në qoftë se do ta lexoni me shkronja shqipe, pa i di, që do të thotë pa i ditur, jo i ditur, do me thënë i pa mësuar. Etimologjia e kësaj fjale, aty është çka ka shkruetur Babinjoti, a i mundohet të japi shpjegime, por hidhet sa në një fjalë të huaj në një tjetër dhe përfundimisht fjala pedhi e greqishtes nuk mund të shpjegohet në gjuhën greke, sepse sakt dhe bukur ajo do të thotë pa i di, por bashkimi as me in në greqisht jep fonemën e. Kalojmë në një fjalë tjetër. Fjalën plaçkë të Shqipes e kam përmendur dhe herë tjetër. Aty shihet çka shkruan Babinjoti në librin e tij Etimologjiko-Leksikotis Neas Helenikis Glosas, fjalori etimologjik i greqishtes së re, dhe ai i thotë që kjo fjalë vjen nga fjala shqipe plaçk dhe përmend plaçk lufte e tjera si këto. Por fjala plaçk e kemi shpjeguar dhe herë tjetër është edhe pre lufte. Por plaçkën e quajmë dhe plaçkat e shtëpisë të cilat mund t'i lëvizim lehtësisht. Dhe PL-ja mund të kaloj dhe në R, pra çka, pre çka. Çka është pre lufte ose çka është bën lëvizje në shtëpi. Nga ana tjetër shohim se këtu është çka shkruan Miklosiçi. Ju lutem ne epin atë pamjen më përpara. Po, Miklosiçi në këtë libër të tij Gjurmime Shqiptare
Thot se fjala plaçk është një fjalë që për herë të parë është hasur në serbisht dhe kjo dator në vitin 1804. Thot në librin e tij dhe thot kjo nuk është një fjalë slave. Por në librin Marrëdhënie gjuhësore shqiptaro-serbe shohim se zonja Omari thot se fjala plaçk është fjalë serbe. Pra, Miklosiçi të cilit ajo i referohet thot që kjo nuk është fjalë slave, është fjalë huaj, dhe zonja në fjalë nuk merr parasysh as Babinjotin që thot kjo është fjalë shqipe. Dhe thot ja delegon këtë fjalë si dhe shumë fjalë të tjera ja delegon serbishtes. Miklosiçi në fakt është quajtur nga albanologët tanë si babai albanologjisë. Dhe për babat albanologjisë, gjuhësia dhe jonë zyrtare ka zgjedhur një slav. Dhe e pashprehur dhe si nënë e albanologjisë, ata mund të quajnë dhe të ashtu quajtur në albanologe ruse Desnitskaja, e cila ka thënë se Shqipja është një sërbishte e shpërfytyruar dhe bravo i Qerem Çabejt që në librat e tij etimologjik pranon huazimet slave në gjuhën shqipe. Këtu çështja duket pak e ndërlikuar. Jo më kot dhash mendimet e tre autorëve për të njëjtën fjalë. Më pranë së vërtetës është vërtet Babinjoti që thotë që kjo është fjalë shqipe, por nuk jep etimologjitë të saj. Domethënë ai mendon që është fjalë shqipe, ndërsa ajo që nuk kuptohet është se zonja Omari e cila thotë që kjo është një fjalë serbe. Miklosiçi gjithsej ka quajtur fjalë huazime nga gjuhët slave të Shqipes 319 fjalë në këtë libër. Por pa u bërë atyre asnjë motivim etimologjik si në rastin më lart dhe në shumë raste të tjera. Ai thjesht thotë kjo fjalë është serbisht, kjo është bullgarisht në Shqip, por nuk tregon, ai vendos, mendon që është autoritet i madh dhe duhet të vendosë për këtë. Pa pyetur miliona e miliona shqiptarë të cilët kanë ndërtuar këtë gjuhë të bukur që kemi sot. I dyti mbas Miklosiçit, që pranon 400 huazime slave në gjuhën shqipe, është Çabej. E treta në radhë është Anila Omari, e cila deri më sot pretendon se ka gjetur 800 huazime nga serbishtja në Shqip, përveç slavizmave nga gjuhë të tjera. Por zonja në fjalë nuk bën kurrë etimologji. Ajo ndjek çfarë thon slavistët dhe duke u mbështetur te slavistët, kjo bën shkencëtare. As pak normale që një shkenca më e rëndësishme që kemi ne shqiptarët albanologjia të mbështetet mbi armiqt tan historik, mbi slavët. Unë nuk jam i pari që e them këtë, që e bëj këtë kritik. Albanologët slav asnjëherë nuk futen brenda fjalës së shqipes. Ata pretendojnë që disa mbaresa ose prapashtesa të gjuhës shqipe janë marrë nga gjuhët slave dhe ky përbën shkak që këto fjalë të quhen fjalë slave. Por nuk prekin thelbin e fjalës. Atë që quhet morfem nga gjuhësia zyrtare ose koncept i cili është pa prapashtesa dhe pa mbaresa. Shumica e gjuhëtarëve shqiptar mbështesin një të ashtu quajtur lidhje gjuhësore ballkanike dhe e kanë lënë jashtë fokusit të studimit studimin e vërtet të morfologjisë të gjuhës shqipe. Kjo në fakt përbën edhe ngërçin më të madh në albanologji. Zakonisht unë takohem me shumë profesor doktor të cilët një pjesë e mirë e tyre më ndjekin dhe mendojnë që teoria e morfemave është shkenca e saktë e albanologjisë në lidhje me gjuhën dhe më mbështesin, por ka dhe një problem tjetër. Doktor profesorët në fjalë kanë shumë frikë të shprehen publikisht. I kam dërguar zonjës Anila Omari një kërkesë për të bërë oponencë për librin tim të fundit Greqishtja bie shqipes. Po bëhet gati një vit dhe zonja në fjalë nuk jep asnjë përgjigje. Kjo do të thotë se zonja në fjalë
e ka lexuar mirë veprën time, por nuk mundet të shprehet. Dhe kjo do të thotë që ajo është në një vend të rëndësishëm kyç në albanologji dhe është aty për të penguar të vërtetën shkencore rreth gjuhës shqipe. Sepse ajo kur nuk ka ndëryrë që të bëhet një studim për të parë se çfarë shqipja ka dhënë në gjuhët e tjera. Ajo ka mbështetur deri më sot vetëm studime për të gryer gjuhën shqipe për ta quajtur atë të huazuar. Është turp i madh që një ashtu quajtur albanologe të sillet në mënyrë të tillë dhe të bëhet pengesë kryesore në albanologji. Me të drejtë unë do të thosha që ajo është zonja e zezë e albanologjisë. Ajo kanë udhëhequr diplomat dhe doktoraturat e shumë doktor profesorëve të gjuhës shqipe. Dhe në fakt, kjo zonjë, të cilën unë e anatemoj shpesh, duhet të ketë një farë skuqje, një farë turpi, edhe përpara atyre të cilët i ka doktoruar dhe nuk mund të heshti vazhdimisht për akuzat që i bëhen publike. I lutem regjisë të na japi disa fjalë nga ato që na kanë kërkuar ndjekësit herën e kaluar. Po, një ndjekës na shkruajti për fjalën delfin. Në fakt, kjo është një fjalë që e ka shpjeguar më së pari Nikos Stilos, dhe duke ditur që delfinët janë gjitarë, ata kanë nevojë të marrin ajër, oksigjen, dhe dalin shpesh mbi sipërfaqe për të bërë frymarrje, dhe delfin, thot Nikos Stilos, do të thot del dhe hyn, ose del dhe fryn. Pra, kryen frymarrje. Nikos Stilos kështu ka gjetur se fjala delfin i referohet dy foljeve të gjuhës shqipe dhe është mirëfilli një fjale shqipes e cila shpjegohet vetëm në shqip. Kalojmë në një fjalë tjetër. Po, është Sami Frashri, një ndjekës na pyeti për fjalën Shemshedin. Është një fjalë që në gjuhën turke do të thotë filozof dhe është një neologjizëm i krijuar së pari nga vetë Sami Frashëri dhe siç e dim filozof e ka shpjeguar dhe Petrozhei do të thotë filosof, ku sof do të thotë shof dhe njeriu që shef shumë bëhet shumë i ditur dhe filo do të thotë mik i të parit. Por Shemshedin i krijuar si neologjizëm, do të thotë she, më, she, e, din. Pra, sheh, më, she, e, din. Kjo mëja është ndaj folje e sasis. Këtu kemi foljen she të përsëritur dyherë për të treguar që she më shumë dhe duke parë më shumë, din. Pra, është një neologjizëm fantastik i krijuar nga vetë Sami Frashëri, mbështetur mbi embriomorfet e Shqipes. Fjala e ashtu quajtur turke, duke qenë se motivohet bukuri prej Shqipes, mund të quhet një fjalë mirëfillt e Shqipes. Është një kalk i fjalës filosof. Kalojmë në një pyetje tjetër. Sapo ndjem një tërmet, dhe kalojmë të fjala fondacion. Është një fjalë që pretendohet që në Shqip, jo, fundament. Është fjala fundament që na e kërkoi një ndjekës herën e kaluar. Fjala fundament do të thotë themel dhe fjala fundament vjen nga Shqipja. Fundament. Dhe fjala fund e Shqipes, vetë fjala fund do të thotë f-ja bëhet b dhe do të thotë b, und do me thënë bi, hyn, und do të thotë ujnt.
Poshtë. Por nëja mund të bëhet edhe r, edhe l dhe do të thot bi hyn ult. Dhe ment do të thot më të, do më thënë atje, në tokë. Dhe si që di, themelit janë ato, e shpeguam dhe erën e fundit fjallën themel, do të thot, vjen nga fjalla dhe më lë, me lën brënda në dhe. Fjalla fundament është një fjallë, vërtet quhet një fjallë latine, por ajo shpjegohet vetëm në përmjet Shqipes, dhe si e tillë referon vetëm të embryomorfet e Shqipes. Kalojmë në një fjallë tjetër. Por një ndjekës na kërkoi fjallën leptir. Dhe leptir në gjuhën serbe i thonë fluturës. Shohim se fjalla flutur në qoftë se këtyre dy fjalëve u heqim zanoren, marim. Këtu marim L, P, T. Dhe të fjalla tjetër flutur, e Shqipes marim F, L, T. Por fjalla flutur e Shqipes do të thot, flutura do të thot, do të thot fletë, tura, tura, tu i godit në ajer, dhe po të na japi dhe njerë pamje në fluturës, flutura re fletët, pra ka dy fletë që duken si fletë, të cilat flutura, fletë, tu i rahë për të ngjitur. Si që shikojmë këtu, serbishtja, ka të njëjtat bashkëtingëllore si Shqipja, po vetëm me ndryshim FP. Por FP ne dim që përkëmbejnë me njëra tjetërën, pasi janë buzore, si që themi peshk, fishe, pshe, fshe, dhe shojmë se L, P, T, R, është e barabart F-ja bëhet P ose P-ja bëhet F, dhe del që të dyja këtoj është e njëta gjë, vetëm se është bërë metatezë, dhe fjala serbe ka kopjuar fjallën shqipe, por fjala serbe nuk mundet të japi shpjegim. E ka krejt të pamundur. Kështu shpjeguam etimologjinë e një fjale serbe e cila vjen nga fjala shqipe flutur. Kalojmë në një fjalë tjetër. Po është fjala Kosovë. Në pamjet në televizion shohim Kosovën e Përmetit, është një fshat në Përmet që quhet Kosova e Përmetit, është në një vend shumë të mbyllur, të zënë rreth e rrotull nga malet, si që janë fotot në pamje, dhe Kosova, S-ja e bërë Z si mëngjes, mëngjes do të thotë K, O, Zo, dhe V-ja e bërë B, Ba, që do të thotë është e zënë midis maleve. Pra, shohim se ky toponim është i njëjtë me toponimin e Kosovës, e quajtur dikur Dardani. Në të themi regjisë që të nga kaloj në pamjet e Dardanis të Kosovës, po, si që shini nga pamjet, Kosova e sotme ose Dardania e dikushme, si që është dhe në fjallorin, shkruet dhe në fjallorin enciklopedik të gjuhës Shqipe, para 10.000 vjetësh ka qenë liqen, dhe nga qarja e ujrave, ngelen dy rafshe, rafshi Dukagjinit dhe fush Kosova. Si që shikojmë qartë, të dyja rafshet janë të rrethuara anemban nga male, dhe djetë se ujrat për shumë miliona vjetë
kanë krijuar një shesh. Të gjitha sheshet ose plajat ose rrafshet janë të krijuara zakonisht nga liçenet malore, të cilët janë mbushur. Dhe në rastin tonë shikojmë që Kosova është komplet e mbushur dhe komplet e rrethuar dhe kuptohet që dikur ajo ka qenë dy liçene. Shpjegimi i slav se Kosovë do të thotë fushë mëllenjave nuk qëndron, nuk qëndron për arsye sepse siç e shikojmë Kosova do të thotë K O Z Z, do të thënë ba. B-ja ka kaluar në V. S-ja Z-ja në S. Dhe ngeli Kosova. Kjo nuk mund të jetë rastësi, pasi ne kemi dhe një fjalë tjetër, një toponim tjetër në Greqi, që quhet Kozani. Dhe Kozani është edhe ai një rafsh si Kosova, dhe si që shikojmë, dhe ai është i zënë rreth e rrotull nga malet dhe dikur ka qenë një liqen i madh. Pra, gjua emërton si pas karakteristikës kryesore. Ky fakt tregon se të treja toponimet tregojnë që për një vend që dikur ishtë ka qenë i zënë nga uji ose i zënë rreth e rrotull nga malet, siç është rasti i Kosovës së Përmetit, i cili është një fshat që nuk duket prej asgjë kundi, po mos shkove atje. Ideja se fjala Kosova vjen nga që do të thotë fushë e mëllenjave sipas slavistëve nuk qëndron, sepse këtu kemi të bëjmë me tre toponime të cilat vërtetojnë të njëjtën karakteristikë. Kalojmë në një fjalë tjetër. Po, një ndjekës herën e kaluar në pyeti për emrin Jezerc. Unë u mora gjatë me këtë fjalë dhe si që shikoni edhe në pamje, në rëz të malit të Jezercës është një fushë që dikur dhe ajo ka qenë liqen dhe Jezercë duhet jetë uj, zër, ca. Pra, do të thotë e zën me uj, dikur. Pra, shojmë, jo më kotë i reshtova këto fjalë njëra pas tjetërës, sepse embriomorfet e Shqipës këtu të regojnë të njëjtin funksion. Kalojmë në një fjalë tjetër. Po një ndjekës, herën e kaluar në pyeti për fjalën panik dhe ne nuk patëm kohë që t'ja shpjegonim. Fjala panik tregon kur ka një rëmuj të madhe, një tmerr ose zjarr, ujë, tërmet, ose si shikojmë në video një rrezik që vjen nga kafshë të tërbuara. Njerëzit ikin në drejtim nga të mundin që të shpëtojnë rrezikut. Dhe fjala panik do të thotë pa, an, ik. Që do të thotë urdhëroria e Shqipes pa, an, ik, që të shpëtosh rrezikut. Në gjuhën urdu, që flitet në Pakistan, ose që flitet dhe në Shqipëri nga ciganët, nga etnia cigane, kanë një fjalë panik që i thonë panik në atë gjuhë i thonë ujit. Duke ditur vetin e ujit se uji ikën pa anë nga të këtë mundësin që të gjej vend më të ullur, fjala panik e gjuhës urdu ose gjuhës ciganëve ka të njëjtin kuptim pa anë ikë sepse uji ikën nga ti doj qefi si pas ligjeve të rëndesës. Shojmë se këtu fjala panik e gjuhës urdu ka të njëjtat embriomorfe të Shqipes, por ajo shënon një fjalë tjetër, një dukuri tjetër. Dhe kemi të bëjmë me një sinonimi. Po, kemi fjalën korrupsion. Korrupsion që edhe në gjuhën popullore tek ne quhet rrysfet.
Fjala korrupsion quhet fjalë nga anglishtja. Por në fakt, gjuha angleze nuk mundet që të etimologoj fjalën dhe korrupsion do të thotë K, O, R, dhe psion në anglisht quhet corruption, që do të thotë ko ry pseur. Pra, diçka që nuk bëhet në dritën e diellit, por bëhet pseur. Vetë fjala angleze nuk mund të etimologohet në atë gjuhë, por ajo etimologohet mrekullisht dhe motivohet nëpërmjet embriomorfeve të shqipes dhe këtu fjala pse ka kuptimin pa she. Jo, e she. Pra, shohim që ka 1, 2, 3, 4 embriomorfe të shqipes të cilat kanë krijuar një koncept dhe që quhet fjalë angleze. Por në gjuhën popullore ne ndeshim të shkruhet rysfet. Në fakt, ne këtu kemi një metatezë të fës me shën, dhe fjala në fakt në origjinë ka qenë ry, f-ja kalon para sh-s, pra ry fshet, dhe f-ja dikur ka qenë p, fshe, pshe, dhe do të thotë ry pa she. Nuk është i dukshëm, pra rysfeti jepet fsheurazi. Dhe në origjinë ka qenë jo rysfet, po rysfet. Kalojmë në një fjalë tjetër. Abuzim. Është një fjalë që është fjalë pa dhe, sepse nuk i dihet atdheu i saj gjuhësor dhe origjina e saj. Por fjala abuzim referon shumë bukur në gjuhën shqipe. Duke ditur se z-ja këmbehet me dën, si tek Ramazan, Ramadan, Diana, Zana, atëre abuzim bëhet a u dim. Por nga që shumë gjuhë nuk e kanë ën e shqipes, ato e shkruajnë si i. Dhe kjo do të thotë që fjala është ab, e përkthyer së prapi do të thotë ba, u, dëm. Do të thotë u, ba, dëm. Pra abuzimi është të dëmtosh diçka pa arsye që mund ta kishe përdorur për një qëllim të mirë. Shohim këtu zim, zim në greqisht do të thotë dëm, zimja. Rënja e fjalës është zim, dhe e bërë dë del dim, dëm, dam, e gegnishtes, dhe diçka që ndahet prishet. Kështu fjala zimja e greqishtes vjen prej shqipes dam, dëm, dim. Dihet se greqishtja nuk e ka fonemën në, dhe në vënd të saj përdor fonemën i të shqipes. Pam se fjala abuzim, një fjalë që mendohet që nuk ka dhe, por e kanë pothuaj të gjithë shumë gjuhë latine, referon të kë gjuha shqipe mrekullisht dhe ka kuptimin u, ba, dam. Kalojmë në një fjalë tjetër. Këtu kemi të bëjmë me fjallën gjenez, është një fjallë që mendohet që është fjallë latine.
Gjenezë ose Gjeneza, dhe si të shikojmë nga pamjet, regjia ka gjetur një video me Adamin dhe me Evën, si pas historisë biblike, dy njerëzit e parë në tokë, dhe Gjeneza do të thotë gjë në za, në zanje ose në zënje. Pra, Gjenezë do të thotë fillim, do të thotë gjë në zënje. Fjala Gjenezë referon thjesht dhe bukur, është një nga fjalët shumë të thjeshta që mund ta bëjë dhe një fëmijë, por kur nuk e dim ajo duket e çuditshme, duket si një fjalë që nuk është shqip, por ajo është absolutisht një fjalë e shqipes, shumë e thjeshtë dhe shumë e saktë dhe shumë goditëse. Përfundimisht fjala Gjenezë, së cilës nuk i dihet origjina, shumë qartë është një fjali e shqipes e cila u përngjit dhe dha një koncept që përdorin gjitha gjuhët latine. Në fakt, kur një fjalë ndahet, zbërthehet në embriomorfe dhe krijohet një fjali, gjë në zënje, dhe ruan prap kuptimin që kishte fjala pa u ndar, këtu etimologjia e fjalës quhet e përfunduar, sepse përputhja e kuptimeve kur ajo është fjalë koncept e kapur dhe kur është fjali, kur ka të njëjtin kuptim, kur jep të njëjtin kuptim, në të dy rastet ajo quhet etimologji e përfunduar. Dhe ne i themi zër një punë, Gjenezë dhe fjala zë një punë do të thotë nis një punë, filloi një punë. Pra, gjë në zënje do të thotë gjë në fillim. Kalojmë në një fjalë tjetër. Fjala ministër është pranuar nga të gjithë se është një fjalë latine, por në fjalorin e etimologjik të latinishtes nuk gjendet asnjë shpjegim. Vetëm se ministër në latinisht do të thot shërbëtor. Dhe ministër quheshin shërbëtorët që mbanin familjet e pasura që të kujdeseshin për punët e shtëpisë. Duke qenë se shërbëtori në Romën e lashtë nuk kishte të drejta, shumë të drejta, po thuaj s'kishte të drejta, ai ishte klasa më e ulët që ekzistonte në Romën e atërshme. Dhe minister, ia e bërë, del më, unjë, nëja e bërë lë, do të thot në rë lë, do të thot më ullë se tërë. Do të thot që ky person është në rangun më të ullët se të tërë. Si që shojmë aty dhe qeveria, edhe qeveritarët tanë ministrat, janë shërbëtor të popullit, pasi populli quhet sovran dhe ata i shërbejnë popullit, dhe në i farë kuptimi ata janë klasa me ullët në shoqërinë tonë, sepse mbajnë titullin ministrë që do të thotë njeriu i rangut më të ullët. Kuptimisht, fjala këtë kuptim nxjerr, dhe këtë kuptim ka që në krye të erës, dhe ne shpresojmë që ministrat tanë dhe qeveritarët tanë janë vërtet njerëzit e rangut më të ullët dhe na shërbejnë neve me devotshmëri, dhe si që shikojmë janë veshur shumë thjesht me rrogat e tyre të ulta. Kalojmë në një fjalë tjetër. Po, herën e kaluar, një ndjekës na shkruaj për fjalën karkalec. Siç dihet, karkalecët kur bëhen shumë, ata bëhen një lloj, gati një lloj epidemie dhe rrafshojnë gjithçka. Por si që shikojmë dhe nga pamjet, karkalecët kanë këmbë shumë të forta dhe ata kërcejnë shumë
në një farë mënyrë ngjajnë me pleshtat, në kuptimin e kërcimit të lartësisë së hedhjes së tyre, janë një lloj kampionësh në kërcim së larti, dhe fjala e ndarë në pjesë, do të thotë, në dy pjesë, do të thotë, kjo rëja bëhet lë si të fjala arbitër, albitër, dhe karkalec bëhet kal kalec, por lëja këtu bëhet r. Dhe kal kalec do të thotë k al, ku al do të thotë lart, dhe po të heqim zanoret kësaj fjale del k r c. Kërce. Do të thotë k al që lart, la dhe al është metatezë, që themi lart në alt, dhe k la që lart kërcen. Pra gjua ka marrë një karakteristik, një nga karakteristikat kryesore të karkalecit, dhe ka emërtuar fjallën si pas kësaj karakteristike. Marim i fjallë tjetër. Moneda. Moneda është një njësi këmbimi me të cilën neve kryojmë një mardhënje trektare, japim monedën dhe marim një malë. E kam shpjeguar dhe ertë të tjera, moneda nëja e bërë, si tek rana rëra, do të thotë mor e dha, me mor e me dhanë. Fjala është shumë e qartë, në gjuhë latine është e pamundur të shpjegohet, japin lloj-lloj shpjegimesh dhe historisht, por nuk japin dot një motivim të saktë. Dhe monedat kanë këtë funksion me marrë dhe me dhanë, dhe vetëm kalimi i rës në në e kthen fjalën marrëdhënie, marrë e dha, në mon e dha, moneda. Kalojmë në një fjalë tjetër. Bëhet fjalë, një ndjekës në pyeti për fjalën Europa. E cila në fakt, në original, është Evropa. Në të gjitha shpjegimet, jepet mitologjia greke që ishte një vajzë e bukur që quaj Evropi, dhe në bazë të emrit asaj u quajt kontinenti Evropa. Por në fakt, nuk është kështu. Evropa ishte kontinenti që njihej nga banorët e saj, gjithandej, dhe Evropa do të thotë evre, e njohur, opa, dhe është e parë, e njohur. Në antitezë kemi kontinentin tjetër Azi, që do të thotë ashtëzi, nuk e njoh. Shumë të tjerë për kontinentin afrikan mendojnë që është ka kuptimin afërka ose afrik, ashtë frik, për shkak të kafshëve, sëmundjeve dhe shumë rreziqeve të tjera që paraqiste kontinenti afrikan. Kalojmë në një fjalë tjetër. Ambrela. Si që shojmë nga pamja, ambrela ka kuptimin a mbro la, që në mbron lartë nga djeli, nga shiu, nga breshri, dhe ka karakter mbrojtës, dhe folja mbro mbro nga lartë. Ashtë mbro lartë. Pra, shqipja tregon saktësisht që kjo ka një funksion mbrojtës, dhe mbro do të thotë me, ba,
ruajtje. Pra shojmë se kemi 1, 2, 3, 4, edhe kundrinorin larg, tregon lart. Fjala umbrella, umbrella ka 5 embriomorfe të shqipes. Tani mendoj që të kalojmë në një publicitet të shkurtër dhe pastaj rreth 30 sekonda dhe mbas 30 sekondave do kalojmë në pyetje direkt dhe në lidhje direkte me ndjekësit tanë të cilët mund të pyesin në numrin që do shënohet fill mbas reklamës. Lutemi regjisë që të vërë numrin poshtë për ndjekësit tanë të cilët mund të telefonojnë. Telefoni është 04-450-15-20, ndërkohë sa të vi telefonusi i parë në qofse ka ngelur ndo një fjalë nga e kaluara ose ndo një pamje, regjia mund të futi një një ndjekës, thotë fjala mustache vjen nga Shqipja, apo nga greqishtja. Në fakt është një fjalë të cilën unë nuk e kam studiuar, nuk ja kam gjetur në fakt etimologjinë, por në fakt jam marrë me të. Është një fjalë base e vështirë, po base në të ardhmen mund ta gjejmë. Por një nga fjalët që është interesante është për shembull fjala mjekër në shqip. Mjekra, ose mjekrë, dhe mjekra mjafton mëja të bëhet bë, dhe del bje nga kreu, nga koka, do me thënë bje kres poshtë. Ndërsa në gjuhën italiane është barba, mjekra, por barba, bëja e bërvë del var ba. E bër e varur, e rën poshtë. I lutemi regjisë në qofë se ka ndo një fjalë tjetër të na futin ndo një fjalë. Po është një ndjekës i cili interesohet për fjalën kaçurel ose kaçurele. Ai edhe herën e kaluar, por deri më tani nuk kemi një zgjidhje për fjalën kaçurel, pasi është një fjalë, shpeshherë disa fjalë të shqipes janë shumë të vështira dhe mund të ketë një kuptim alegorik dhe është një nga fjalët e vështira me cilën në fakt jam marr, por nuk e kam gjetur. Por në të ardhmen mund të dali. Një tjetër pyet për fjalën Petra të greqishtes. Babinjoti mendon që fjala Petra e greqishtes duhet të vi nga një elith me shumë fjalë të tjera dhe duhet të vi nga një fjalë e hamendësuar indo-europiane. Por ne dim që Petra, ka qenë, që i thonë gurit në Shqip, ka qenë një nga armët e para të njeriut i cili mbroj me gur, duke gjuajtur kafshët e rrezikshme ose armiqt e ti, dhe Petra ka dhe kuptimin për të ra, për të goditur. Sepse ka dhe funksionin me të cilin ajo njeriu mund të mbrohet. Gjithsesi kjo nuk është një etimologji përfundimtare, por nuk ka tjetër etimologji që ta zvendësoj. Dhe fjala etimologjia e saj gjithsesi ngelet në diskutim. Kalojmë në një fjalë tjetër.
Edhe në Shqip, fjala gur, që në kukës të thonë gjuri, ka dhe kjo kuptimin me gjujtë, gjuri, me gjujtë, se rëja kalon në jë. Por kjo ka dhe një kuptim tjetër, do më thërë njëpë dhe një pozim tjetër, po ta lexojmë fjalën gjur, së prapi del ru gjë. Pra, është një gjë e ngurtë e cila ruan formën. Po gjithsesi, aty është folja ruaj. Është si të për shembull gas, bëhet gjas, dhe ka kuptimin asgjë, gjë as. Pra ka natyrën e asgjës. Ndërsa lëngjet ka kuptimin lun gjë. Kemi një fjalë tjetër që na e kërkon një shikues, fjalën troj. Fjala troj ose trual, trojet janë ato që janë më afër vend banimit të dikujt dhe në përgjithësi është prona e tij më e thekur në kuptimin që nuk e shet sepse është vendi ku ai është rritur dhe ka siguron jetën e tij dhe trojet ka kuptimin të roj, tek roj dhe ka dhe kuptimin edhe të ruaj, sepse trojet i ruan nga armiku. Është një fjalë që është diskutuar dhe nga shumë gjuhëtarë të tjerë, edhe amator, duket në fakt një fjalë disi e lehtë. Kalojmë në një, në qoftë se kemi në një lidhje telefonike. Përshëndetje. Përshëndetje i dashur. Dua të di për fjalën kukur. Bukur? Fjalën, fjalën bukur? Po. Po? Po, është një fjalë shumë interesante. Fjala bukur, në qoftë se bëjmë rotacionin RL, si tek arban, alban, arbitër, arbitër, del bu kul. Kul në Shqip do të thot e plot, e pacënuar. Dhe kjo e kthyer së prapi e para, del u, b, kul. Dhe u, b, kul, do të thot është bërë e plot, e pacënuar. Dhe e plota është gjithmonë e bukur. Është dhe kul, ka dhe në kuptimin kol, kol, që është ol e gjitha, dhe fjala bukur referon tek embriomorfet e Shqipes, u, b, kul, dhe kul do të thot kol, që është e gjitha. Kam thënë dhe erë tjetër e vetëmja embriomorfe e Shqipes, e cila nuk është e lirë në gjuhën Shqipe, është embriomorfia ol, ul, al, e cila është e përngjitur, ndërsa në gjuhë të tjera e gjejmë edhe të lirë. Pra, fjala bukur do të thotë e bërë plot. Ju lutem. Mund të thosh edhe një fjalë tjetër? Po. Fjala kukull. Po, fjala kukull. Mera, kukull. Kukull. Po. Që kuptoni ju me fjalë të tjera me fjalën kukull? Në falë, po është një fshat. A, është një fshat kukur? Po. Në fakt, kemi një këmbim, jo të regull, jo të ligjshëm, të kës me pën. Si që themi për shëmbull, kolombo, polombo, që do thot pëllumb. Si që themi, ku në Shqip, pu në greqisht. Si që themi, këpuc, papuc në greqisht. Atere, kukur, del, pukur. Por pëja këmbet me bën, si që themi, papa në frëngjisht, baba. Atere, emri kukur
ka kuptimin bukur. Në base ai është një fshat në një vend me relief shumë të bukur dhe ka këtë emërtim. Unë nuk e di ku është, por gjua jep këtë version. Dikush thot si e shpjegoni etimologjikisht fjalën zanafil? Është një fjalë në fakt e zan fill, në fillim, që do të thotë fillimi. Dhe si që shiet ka foljen za, në fill, që do të thotë në fillim. Është një fjallë e thjeshtë që mund të këshit bërë dhe vetë. Zana fill do të thotë e kapur në fillim që në kryet të herës. Kalojmë në një telefonat tjetër ose në një fjalë tjetër. Një ndjekës thotë cila mendoni se është fjala e parë shqip. Këtë nuk mund të gjejmë dot se cila ka qenë fjala e parë shqip, por vetë fjala si pas Biblës, fjala ishte e para, dhe duke qenë se hamendësohet që gjua erdi nga diku tjetër, f-ja e bërë p dhe p-ja e bërë b, pra një këmbim buzoresh, do të thot bja, bije, nga lartë. Do të thot a, bje, nga lartë. Në fakt, këtë shpjegim jepet gjusisht duke përkuar edhe me nga ana e shkrimeve të religjioneve që thonë që e para ishte fjala. Një tjetër thot aspeta do thot prit. Po, kjo është një fjalë që kanë shpjeguar dhe të tjerët dhe aspet ka kuptimin në fakt të shpjeguar me kuptimin shpejt, akili aspetos, që do të thot akili i shpejt, dhe kjo ka në fakt kuptimin shpejt. Kalojmë në një fjalë tjetër. Po, një ndjekës thot fjala vizit. Fjala vizita, vizit, çfarë kuptimi ka? Dim se në latinisht vidi, sepse z-ja kalon në d. Vidi do të thot pamje. Por v-ja kaluar në p, do të thot p, i, di. Do me thënë me pa dhe me dit. Dhe vizita do thot pa dhe dita. Do me thënë me pa diçka, me njohur dhe me dit. Sepse v-ja tham kalon në p, si të fjala për shembull vandal, që do të thot pandal, i pandalur. Dhe vandalet ishin të pandalur derisa arritën në Rom. Kuptimi i fjalës vandal është pandal. Dhe vizita, vi dita, me pa i dita, me pa dhe me dit. Pra, shikojmë diçka e këqyrim me dit. Fjala vizita nuk jepet asnjë shpjegim në fjalorin etimologjik. Mendohet që është një fjalë me burim të errët, por shqipja është e vetmja që jep një kuptim. Qenea apo Enea dhe Kidna. O Enea, në fakt, ai që ka shkruar duhet të jetë më i sakt, sepse O Enea nuk ka ka Enea dhe Kidna. O Enea, nuk kam dieni për këto dy toponime. Në fakt, toponimet duhet të shpjegohen
duhet parë historia e vendit, gjeografia, para se t'i japësh një rezultat për to. Fjala Safrabez, në qoftë se ai do më kishte shkruajtur edhe kuptimin se çfarë sjell kjo fjalë, pasi unë nuk e njoh fjalën Safrabez, dhe nuk mund t'i jap një mendim rreth etimologjisë saj pa i ditur kuptimin që shpreh ajo në gjuhën shqip. Ftojmë dikë tjetër të na marrin telefon ose një qytetare që ka emrin Raina, pyet se që kuptim ka emri saj. Në fakt, Raina, në qoftë se do t'i japim një kuptim, kalimi i nës në r dhe në l do të silte raj la. Në një lloj kuptimi e ran nga lart, por gjithsesi kjo nuk është krejt e sigurt. Pasi është shumë e vështirë ndonjëherë që sepse emrat edhe i ngatrojnë dhe i bëjnë, por gjithsesi kjo jep një pozim, mund të jap edhe shumë pozime të tjera, por ne dham këtu një pozim. Mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Shiko, po e dëgjoj profesorin në shpjegime. Po. Mund të jap një dy fjalë? Po pse jo? Atëre, qera gjiu i grebenes. Po. Çfarë kuptimi ka është? Grebenea. Nga dhjetë kjo fjalë, dhe edhe e thjeshtë afare, dashuri, si zbërthehet. Po. Fjala qera gji ka për tem, më falni, ka për tem fjallën qera. Dhe qera, rëja e bërë lë, do të thot që la, që la dikush për shërbimin që i bëhet duke i dhënë një ambient, ose duke i dhënë një send që ai ta përdori, ose një makineri. Dhe për atë që ai përdor, qera do të thot që la, që lë, që lë për kundër vlerë të diçkaje. Dhe pra pashtesa, pastaj nuk ka rëndësi, është qera, kjo është. Grebene është vendi nga vinin. Dhe ju thatë për një fjalë tjetër? Dashuri. Dashuria është, në qoftë se shën e bëjmë së, dashuri, kur dy njerëz dashurohen, ata bashkohen. Dhe das, sëja, kjo sëja këtu, e kaluar për para, del sda. Hyri. Sepse uja bëhet i. Dhe dashuri do të thot sda hyri. Hyri sdamja. Është njësoj si të fjala dasma. Dasma. Sëja e kaluar në fillim del sda ma. Dhe dasma në lashtësi ka qenë një event ku bashkoheshin dy njerëz dhe nuk ndaheshin ma. Koha është e pamëshirshme. Unë i falenderoj të gjithë ata që na ndoqën dhe të na ndjekin përsëri në emisionin e ardhshëm që është çdo të martë në orën 21. Duke shpresuar që ju kam kënaqur disi kërkesat tuaja, ju falenderoj dhe një herë dhe ju uroj një mbrëmje të këndshme.